Pasojat kur pini qumësht pas datës së skadencës. Kur bëhet fjala për konsumin e qumshtit, data e vendosur në karton ose në shishen e produktit mund të jetë edhe shumë e rëndësishme sa freskia. Data që gjendet e stamtuar nënkupton datën brenda në të cilën qumshti duhet të shitet nga tregtarët, dhe në shumë raste produkti brenda zgjat më shumë. Gjithsesi, nëse qumshti nuk ruhet në kushte ideale nga tregtarët, shanset janë që ai të prishet dhe të thartohet. Shumica e bakterieve që gjenden te qumshti eliminohen nga nxehtësia gjatë procesit të pasterizimit. Është e mundur që qumshti të kontaminohet edhe pasi është pasterizuar nga disa lloje të bakterieve që mund t'i mbijetojnë në procesit. Jo vetëm ajo, por ato edhe mund të shumohen në temperatura të ulta. Mund të shkaktoni elmim nga ushqimi. Nëse ju konsumoni qumësht pas datës së skadencës, edhe pse qumshti ju duket i mirë, rrezikoni të elmoheni nga bakteriet e dëmshme. Qumshti i thartuar gjithashtu mund të krijojë pasiguri në sistemin tuaj